O, gra, më keni armë, keni kapë që gjitha, këtu jeni pjesë vetëm e njënës fabrikë tu. Tashi, unë nuk mundi që do gjithë fabrika tu me bo stop, se nuk ka kohë, janë gjitha gratë në punë, po unë po flasë për ju që t'ja thoni edhe tjerave. Më keni kapë, më keni thonë për problemin e shportës, çmimet të ushqimeve që janë ngrejtë. Edhe me drejtë male, sepse janë ngrejtë që gjitha çmimet. Unë e kom një vetën shumë keqë, ju kom thonë, më lini kohë, të shof me të shof me klientët e mi, të shof me partnerët e mi se çfarë duhet bëj. Edhe ju lash një ekuacion, kom hyr fabrikë dhe ju kam thonë. Du që ju si gra, se dini me i bo mirë ekonomik, për me më zgjidh mu një problem. Dhe ju kam thonë, nafta është ngrejt, gazi është ngrejt, duke unë ngrejt, energjia elektrike, shqyqyrë nga kalon 6 mui, a i zotnia, po ma merë menja që ajo do të ngrejt për sëri. Po në përmjet në produkteve të naftës, bojnë dorezat e juja që ndroni nga 2-3 palë në ditë. Bojnë komplet gjitha ambalajët plastike. Dhe duke u ngrejt, këto është ngrejt transporti. Dhe duke u ngrejt, si gjitha këto gjona e ngrejt çmimet e lëndëve të para, sepse ne, anijet tona punojnë me naftë, anijet në gjithë Europën punojnë me naftë. Dhe lënda e para është ngrejt jashtëzakonisht. Dhe gjitha këto kanë bërë që çmimet të katapulnoj. Dhe çmimet kanë ikë jashtëzakonisht shtrenjtë të gjithë produkteve që ne nxjerrim. Klientët tonë në gjithë Europën gërthasin me të madhe dhe thonë, na ulni çmimet, se çmimet janë ngrejt, se është krizë. Ju me drejtë Zotit gërthisni, janë ngrejt çmimet e shportës, shef që do bosh me ne, sepse nuk na delë. O, është e vërtet kjo, apo jo? Së nga delë, shef, e vërtet. Exakt. Ti kem shpi, kemi asë gjashtë. Exakt. Kush po të thot jo? Jam du të thonë jo? Jo. Ta shi, unë ju kam lënë këtë ekuacion për të zgjidhë. Ata kërkojnë ullje çmimesh. Çmimet e lëndës pare, të naftës e të energjisë janë ngrejt. Ju keni halë se janë që gjithë çmimet. Ma gjithni do të mu këtë loj historie se qëfar mund të boj unë në këtë histori? Se qëfar mund të boj unë që t'ju dalë për Zotë juve, ma zgjithni do t'ju këtë punë? Se unë kom 2 mujë që luftoj nuk e zgjith do të. Ta shi këtë loj ekuacioni, kush e zgjith? Atere unë këtu kom atë lecoj nga 10 punëtore këtu se qa marin, mi ka pru kjo goca këtu, dhe t'ju them se qa kam bohën për ju. Ariana Biba, është e juja, është fabrik tjetër, kush është? Ja, vetëm të rejmë atë në fabrikës tjetër. Në regu, Ariana Biba, 202.970, Enkeleda Lancia, 236.320, Vera Sala, 205.400, Kushkuqe Muqa, 220.600, Life Stafa, 250.220, kush është Lifja? Lifja. Kush është? Ti e Lifja. Plumë që ndurët. Për 15 ditë ke morë 250-220, në regu? Për 14 ditë. Po normal, se ka qenë mujë me 31, 2 djela pushim. Ta shi, gjitha vazhdojnë me rallë, Valbona Trungu 202.000, Fatbardha Baliu 210.000, Zamira Konoli 214.000, Dhurata Shala 218.120, Malinda Skupeti 217.580. Ta shi, këto legi ju keni morë për 15 ditë, shumë zimë për 2. Me këto legi ju, me durët e juja, paguni taksat. Pa më shi se unë, juve, nuk ju morë asë i legë për sigurime shëqnore. Ju morë në i legë për sigurime shëqnore unë ju? Ja. U botë ka 5-6 vjetë që punoni këtu? Komandë në ertë ju themë që përqindjen tujtë se sigurime shëqnore dhe ta paguni ju? Ja u paguj unë? Ato legë sigurime shëqnore? Ikin shtetin shqiptar, për me bo kopshe, me bo qerdhe, me bo rrugë, me bo shumë historina, edhe taksat e mija, unë normalisht që i qesë për durve tuja, pa mashtisë se shkoj i paguim shtetë, taksat që i paguim shtetë që të gjitha. Jeni ju që i prodhoni, bashkë me mu. Ta shti, unë kom një problem me politikën e asistencës sociale. Pse ju që i punoni, prodhoni, paguni taksa, dhe rini 28 ditë më punë, dhe mani fmit, dhe lani burin, dhe mani më pesh gjithë historinë e familjes. Duhet paguni dhe taksat. Dhe ato komshie dhe juja që i keni parazite me asistencë sociale, kërkojnë lek nga shteti, kërkojnë lek nga shteti me i kompensu faturat dhe energjisë, kërkojnë lek nga shteti për të quë fmit dhe për shkolla,
në universitete, me dal me 5-a, me 6-a, me mori diplom, me thonë kemi diplom, tashti ju, të gjithë ju, duhet i ngreni këto probleme, e duhet qoheni pesh, edhe në ditë do t'ju morë gjithëve, do ngrejë dhe ja 10 fabrikat tjera, edhe do shkoj aty për para kryeministrisë, do t'i kërthas. Do ndroni politikat asistencës sociale, sepse nuk mundet në këtë vend, ca t'lenes e ca t'prenes, ca punojnë e i del shpirti, e ca rinë dhe shpia, e në përmjet durve t'uja, taksave t'uja, duhet paguhe. Kjo e turpshme. Kjo është e turpshme. Kjo pun nuk duhet nodhi. Dhe gjitha ta bandit, ata bashtrus, ata renacak, që janë të gjithë derivate të politikës, që flasin ditë e nodhë për televizore, edhe bëjnë politikën e djallit për që ujtë e kekeqa, ajo është e tërkshme, do të mjëdhin gojën para jush, sepse ju jenin këtë vend, e vërteta që kryohet në përmjet punës, jo në përmjet horrave, që kam ka shkoj që i kërthas puna edhe e vërteta. Edhe s'kam kurajo me më panë në syrë, me më thritë munë për kanalit televizive, me më balla faqu me këta horra. Ta shi ajo që do bojë unë, është, që normat, me qënë se është ngrejt, paketa e ushqimeve, unë do t'i paguj 8% më shumë. E kuptoni që a do të thot t'i pagujnë këtë krizë unë 8% më shumë? 8% më shumë do t'a paguj gjithë prodhimin. Dakord? Si për ju, si për Shrimsin, si për Konçeladin, si për gjitha. 8% do t'a paguj Rozava, do t'a baj Rozafa më shumë. Kuptoni për jo? Dhe, sa herë keni pas probleme, ku është e brigadierja? Sa herë keni pas probleme, më keni shumë fjallë. Ju kom shgjënjë në herë, jo peshku keq, jo ane, jo këne, ju kam thonë boni si donim atë. A jeni në regullë me vlajnë tuj? Jeni në regullë me vlajnë tuj? Ju ludhem shumë, qoni zonin, sepse ju jeni nona fmish, kupton, mani familjet, mani burat, mani ka herë pleqt, edhe kom shqete ju ja talet me djesën tuj. Këtë mos ahroni për gjesh lucës. Edhe duhet flisni, kut keni mundësi duhet flisni. Jeni në regullë me mua si jeni? Jo du fort, jeni më të mirat në botë. Ma bëj dhe i foto mu me kënë zemrën time.